Gjithmonë ndodh që disa gjëra i vendosim në vendet e gabuar. Kohën ton e japim për dikë që s'ka kohë për ne. Dashurinë ton e falim aty ku nuk jemi të rëndësishëm. Sekretet tona ja besojmë dikujt që nuk na e dëshiron të mirën. Dhe pikërisht atëherë kur mendojmë të fillojmë diçka, patjetër se do të ketë edhe nga ata që do të na pengojnë pas një shkak.